Pra kemi fushën e futbollit edhe pjesën atletike për të kombinuar të gjitha disiplinat. Po, pastaj, atje ku po punojnë punëtorët, se s'duket për këtë, nga që është sipërfaqe e madhe, aty është korsia e pista e kërcimit me shkop. Okej. Aty do bëhet për atletikën. Për atletikën. Këtu do jetë kërcimi së larti dhe kjo do bëhet me tartan i gjithë. Do jetë kërcimi së larti, kërcimi zgjati dhe trehapsh. Okej. Në cep atje do jetë kafazi për hedhjet, disk, gjyle dhe dhe çekiç. Dhe fusha është 115 metra, është standardi më i lartë i FIFA-s dhe i UEFA-s. Është në maksimumin vetë për Shiko, kjo do bëhej përderisa u vendos të bëhej dhe nuk diskutohet që do të bëhej se investim shumë i rëndësishëm. Gjithmonë e më shumë Po e vëmë sportin si prioritet. Teknologjia me gjithë të mirat që ka, edhe lehtësitë që të krijon, praktikisht na rrëmben kohë, na rrëmben mendje dhe për gjithë të rinjtë dhe adoleshentët, në qoftë se ne nuk e sfidojmë fort duke i ofruar mundësinë për sport, dhe mundësia për sport nuk bëhet me detyrim, po bëhet duke i dhënë kënaqësi. Kështu që ky është një universitet që do të prodhojë të gjithë ata që do të jenë jo vetëm ekspertë dhe specialistë, po dhe njerëz të cilët duhet të dinë ta bëjnë sportin dashur, po pa kushtet fizike, kjo gjë nuk mund të bëhet. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition. Këto janë mjediset për dhomat e zhveshjes, tualetet. Secila nga këto ka tualetet brenda. Fizioterapia, gjithë Ah, një okay. ndërhyrje dhoma mjek. Okej. Antidopingu, antidopingu, njëra është për arbitrat. Okej. Ndërsa këto dyja që kanë edhe ambient të mëdha që ja vlen futuri që brenda sepse kalon këtej janë për ekipet. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. Në përgjithësi ne kemi bërë investime në të gjitha shkollat, edhe po vazhdojmë t'i bëjmë. Investime edhe në terrenet sportive dhe me konceptin e shkollës qendër komunitare, që shkollat të mos mbyllen në orën 2, po investimet në terrene sportive vijnë në shërbim të një tjetër aktiviteti. A, i kemi pas suportues. E kemi shumë të rëndësishme dhe e futëm dhe në ligj me miratimin e ligjit që bëmë për arsimin parauniversitar javën e kaluar të asaj që e kemi quajtur programi pas shkolle, ku futen të gjitha art, zeje, sport, tashmë është dhe në ligj. Në këtë koncept, edhe investimet që bëhen në territore si biblioteka, terrene sportive, salla koncertesh, edhe në arsimin e lartë, e kanë këtë konceptin e qendër komunitare që vije në shërbim. Aq më shumë për universitetin, se për shkollat e mesme edhe tetëvjeçare ne i vëmë falas në shërbim komunitetit, por për shkollat, për universitetet, ju fare mirë këtë e vini në shërbim ekonomik. Po. Në një farë mënyre kjo shërben edhe ekipeve të Komitetit Olimpik të Atletikës për përgatitjen jo dhe për studimin. Salla dhe ça kanë, po gjithë laboratoret janë nga më të mirat në Europë, laboratoret që kanë marrë këta që tha Berti, Ne sjellim sportistët elitarë për t'i marrë. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.